Kur ju kom thonë une që ky Klodi është njeri ma pis në shpi, është të shfrytzu lëndrimin, në mirë ja ban asajna lëndrimes, e që ky tjetri është rrugaq, i në ardhëm keni ofendu. Këshirë janë i sjellët këti rrugaqit, i kallzon diçka këti pisit shpijes, një sjellje kundrejt Elionës, po pra, do më thonë, po bën me gjeste sikur me konë ty pedini, edhe ky Klodi knaqet ty kesh, do më thonë, a vëden, për shoqën e vetë. Tani, ata që dojnë me ardhë më më tregu, më thonë, po edhe ti e shanë Elionën, unë nuk pajtona me idejen më ma prezentu Elionën shembull dhe Angel, se veç këto dyja nuk është. Se është dili dreq, është e msheft, keni me pa, qysh tha Gresa sot kur ti qet kthetrat, ama kjo nuk do të thotë që duhet me bo që si gjeste të flliqta ndaj sajna. A vëden, se është veç një vajzë 18 vjeçare, ka familje, është turp me pa dikush kit vepër të mrapsht. Hajde pi Edit, s'po i dhnohem se e ngjojmë Edin. Po Klodi që u knaq aty ti kesh, e se mbrojti shoqën e vet.